Rikthehemi sërish së bashku në studio, me mua është zoti Edmond Panariti, deputeti i Lëvizjes Socialiste për Integrim, ish ministri i Bujqesisë. Përshëndetje, mirë se vini, zoti Panariti. Mirë se u gjeta dhe faleminderit për ftesën. Do doja ta nisnim, sigurisht do të flasim për aktualitetin politik, duke e nisur fillimisht tek ajo çfarë është paralemëruar nga opozita, paktën nga Partia Demokratike, ka qenë selia e Partisë Demokratike që ka bërë publike nismën për të nisur protesta, pra në 16 shkurt do zhvillohet protesta më e madhe e opozitës. A është edhe Lëvizja Socialiste për Integrim pjesë e kësaj proteste? Është konsultuar zoti Basha me ekipin drejtues të Lëvizjes Socialiste për Integrim? Padyshim bëhet fjalë për një aksion opozitar, dhe ju e dini që LSI është pjesë opozitës, dhe ne kemi bërë qartë qëndrimin ton edhe publikisht, që ne jemi për fillimin sa më shpejt të protestave popullore. Tashmë nuk ka më rrugë tjetër opozita përveç rrugës së protestave në mbështetje të njerëzve, të cilët kërkojnë tashmë një alternativë ndryshe. Ju e dini që vendi ndodhet në një situatë krize, e cila pjesën e saj më të dukshme e ka braktisjen e vendit nga të rit, por edhe nga shtresat të tjera të popullsisë, vendi po zbrazet, ndërkohë edhe nga statistikat e fundit tregon që varfëria në Shqipëri është instaluar. Ju edhe nëpërmjet kronikave tuaja e pasqyroni atë për ditë e më shumë. Shqipëria ndodhet në nivelet e varfërisë, ndodhet në nivelet e Afrikës Qendrore, kur varfëria në shkallë globale është diku tek 10%, varfëria sipas statistikave të Bankës Botërore në Shqipëri është 36% e popullatës është popullatë e varfër, që jeton me më pak se $2.5 për frym në ditë. Ndërkohë 6% e popullsisë ndodhet në varfëri absolute. Kur them varfëri absolute, më thonë vuajnë për bukën e gojës. Gjithë këto shifra alarmante tregojnë në një farë mënyrë dështimin e politikave qeverisë dhe bëjnë apel për ndryshimin e këtij mentaliteti, e kësaj arrogance, e kësaj dhune kartonash në parlament, të cilat kanë ngushtuar hapësirat e opozitës. Ju e dini që ne edhe me fillimin e sezonit të ri parlamentar, opozita ishte atje në parlament, por në momentin ku kërkoi të merrte fjalën për diskutuar, se aty jemi për të folur, prandaj kemi në parlament, momentin kur kërkoi të merrte fjalën për të diskutuar lidhur me dekretet e Presidentit të Republikës për emërimin e ministrave, në mënyrë arrogante ju ndërprer fjala. Kështu që ne nuk kemi ç'bëjmë në një parlament ku nuk na lejohet të flasim. Pra një parlament ku me dhunën e thyrjes së rregullores të kartonave kalohen ligje, shpeshherë edhe antikushtetues, gjë që bën që ne tashmë të kemi një raport, të themi, stand-by me parlamentin, dhe sfida jonë është tashmë të jemi në udhëheqje të protestave. Ju besoj keni ndjekur tashmë është në vazhdim protesta e studentëve, të cilët shikojnë të paralizuar premtimet e bërë nga qeveria në plotësimin e 8 pikave. Ishte thjesht një fars, një teatr qeveritar për gjoja e plotësimit të këtyre kërkesave, asgjë nuk ka ndryshuar. Prandaj studentët nuk po të rriqen, ndërkohë po shantazhohen, unë kam të dhëna që shantazhohen dhe trupat universitare, veçanërisht pedagogët, të cilët janë në krah studentëve. Dhe gjithë kjo frym proteste nuk është vetëm tek studentët, tek pedagogët, tek universitetet, po është edhe në shtesë të ndryshme të popullsisë, janë minatorët, të cilët janë pa kënaqur. Statusi i minatorit është një premtim i pambajtur, statusi i naftarëve është një premtim i pambajtur, pensionet nuk po rriten, pensionet shqiptare janë pensionet të mirimit, asistencë sociale është në faliment, dhe gjitha këto janë, si thuaç, shtys dhe madje përgjegjësi opozitës për të filluar aksionet e saj opozitar tashmë në krye të protestave masive. Si është menduar aksioni për rrëzimin e Ramës? Ka detaje që mund të publikohen tashmë, si do të organizohen protestat në rrethe dhe pastaj të kalohet e protesta në Tiranë? Kjo është një protestë e cila nuk ka të bëjë me një individ, qoftë ky kryeminist të vendit, por ka të bëjë me përmbysjen e një sistemi sundues, një sistemi oligarkik, i cili partneritet ka vetëm me grupet e interesit të fuqishme financiare, të cilët në një farë mënyrë janë ata që zotërojnë, të themi, mbi 70% të pasurisë publike të vendit. Nëse do të shikoni shpërndarjen e pasurisë në Shqipëri, do shikoni që 70% e pasurisë ndodhen në duart e, të themi, 10-20 veta. 30% pastaj është për pjesën tjetër të popullit shqiptar, i cili tashmë nuk mund të durojë një zgjedhje të tillë, e cila e ka zhytur popullin në varfëri, mungesë shpresa, në braktisje masive të vendit, prandaj kërkohet ndryshim sistemi. Natyrisht kjo nuk ka të bëjë vetëm me largimin e një personi, por me largimin e një kaste qeverisë, e një sistemi qeverisës, i cili
u bë tashmë në këto afërsisht 2 vjet qeverisje, të qeverisjes së dytë, tashmë ka konsoliduar sistemin e partneritetit me grupe të fuqishme interesi, ato që neve i quajmë oligark, të cilët marrin a forfet, shpeshherë dhe jashtë gare, besoj se keni parë, rasti i fundit ka qenë më flagranti, rasti i Astirit, dhe ne jemi shumë mirënjohës atyre banorëve të Astirit, të cilët na ndihmuan që neve ta zbulojmë një rast të tillë, të një abuzimi flagrant, dhe doli pastaj që ishte një gjë që e pa dëgjuar dhe në historinë e këtij vendi, ku falsifikohet vula dhe firma e sekretarit amerikan të shtetit për të dhënë forfet jashtë gare me çmime 18 milionë euro 1 kilometër katror, i pa dëgjuar edhe pra si përmarrja e ndërtimit të nënkalimit. Ajo denoncua, por besoni kjo është vetëm maja e icebergut, kemi abuzime të jashtëzakonshme, doli që abuzime të tilla ka dhe tek OSHE-ja, tashmë ka një proces të madh hetimor, shpresoj të shkojë deri në fund për të zbuluar, identifikuar thellësinë e këtij abuzimi të madh. Dhe kjo është një arsye që populli shqiptar tashmë e ka kuptuar e ndjen, sepse praktikisht këto kontrata të partneritetit publik-privat janë një bar mbi kurrizin e taksapaguesve. Po shtrëngohet regjimi fiskal, po shtrëngohen taksat, po shtryllet qytetari në mënyrë që të paguajë pikërisht kontrata të tjera marramëndse miliona. Sa ato para nuk dalin nga xhepet e qeveritarëve, dalin nga xhepet e taksapaguesve. Prandaj edhe regjimi asfiksues i taksave bëhet pikërisht për të ushqyer me para këto kontrata multimilionere, në vend që këto para natyrisht t'i ktheshin në shërbime, në hapje fondër punë e popullit shqiptar. Kjo situatë duhet marrë fund. Nuk mund të vazhdohet me këtë mentalitet të qeverisë. Ky nuk është një sistem social në radhë parë dhe është paradoks mendor që në krye të qeverisë është Partia Socialiste. Një parti që tashmë definohet me emrin Rilindja, se me sa duket nuk i shkon emri i Partisë Socialiste më për shtat, edhe flamuri ka ndryshuar, ngjyra ka ndryshuar. Nuk është substrati social baza mbështetëse e kësaj partie. Çuditërisht, partneriteti që ka krijuar me grupet e fuqishme të interesit i përngjan një partie ultrakonservatore djathtë. Është tipike për partitë ultrakonservatore djathtë, krijojnë partneritete të tilla me grupe të fuqishme interesi, tash të quajtur oligark. Po madje edhe në politika të cilët krijojnë partneritet me grupimet e tilla të interesit, ekziston ai sistemi trickle down, që normalisht vërtet ta jap ti kontratën, po shpresoj që ti me këto para të krijosh mundësi për shtresat e mesme duke hapur fronte pune, pra fiton kontratën, fiton për vete, por rezulto burim mirëqenie edhe për shtresat e mesme. Pra nuk ekziston asnjë element, pra nuk lejon asgjë që të rrjedh poshtë, që të pikojë dhe të shkojë në favor të shtresave në nevojë, në stresave të mesme, dhe prandaj këto shtresa janë në dëshpërim. Tentojnë të largohen nga Shqipëria, se nuk shkojnë në perspektivë. Janë këto raste pra, ky polarizim i paparë në herë, nuk ka ndodhur, nuk është parë në historinë e këtij vendi ky polarizim, që të kesh ultra të pasur, një stres të mesme e cila është në zhdukje dhe që po e braktis vendin, dhe të varfrit pastaj që normalisht për herë më shumë po zhyten në varfëri dhe në mungesë shpresë. Këto janë arsye të qëndrueshme për të mos rënë qëndruar në duar kryq. Ndryshe atëherë mos u merr me politikë. Pra është një akt i përgjegjshëm i opozitës që të udhëheq protestat mbara popullore edhe përballë intransigjencës së pushtetit, i cili ka mbyllur të gjitha hapësirat ku normalisht mund të bësh debat dhe luftë politike, siç është parlamenti, nëpërmjet dhunës kartonit, nëpërmjet përqeshjes opozitës, poshtërimit të opozitës dhe ngushtimit hapësirës që ajo të thotë fjalën e saj në parlament. Rruga që mbetet është vetëm protesta e madhe e shkurtit. Dakor, janë pikërisht këto arsye të cilat mendoni që sjellin edhe një zgjim natyral të qytetarëve, një zgjim edhe të besimit drejt opozitës? Shikoj, disi është puna, nuk mendoj që populli shqiptar ka pritur vetëm opozitën për të kuptuar që tashmë nuk mund të qëndroj duar kryq. Po opozita ka për detyrë, sepse ajo duhet të orientojë, duhet të udhëheqë revoltën dhe protestën popullore. Ky është roli i opozitës, që përballë abuzimit të madh të pushtetit, përballë ngushtimit të hapësirave për qytetarën, varfërimin e vendit, taksat e larta, largimin masiv të shqiptarëve, tashmë ta kanalizojnë në tratën e një proteste masive, e cila natyrisht synon përmbysjen e këtij sistemi politik dhe ndërtimin natyrisht një politike të re, një vizioni të ri, i cili të ketë si objektiv madhor rishpërndarjen e pasurisë së vendit. Pasuria e vendit duhet të rishpërndarë.
Nuk mund ne të rrim tash dhe të pranojmë të nënshtruar që 2% e popullsisë vendit të kontrollojë 60% e pasurive kombëtare. Kjo nuk mund të lejohet, sepse kjo do të çojë një polaritet, siç po çon në një polarizim dhe një pakënaqësi, në një stres dhe në një revolt popullore. Nëse nuk vendosim balanca të reja në shpërndarjen e popullsisë e pasurisë kombëtare, ne do të kemi padyshim një situatë të tillë konflikti social, se ky është një konflikt social, një pjesë e cila që është shumica që ndihet e përjashtuar nga pasuritë publike, nga shërbimet dhe një pjesë tjetër që i gëzon këto sepse merr kontrata, merr favoritizma, ka lehtësira dhe natyrisht një popull shqiptar këtë e ka kuptuar dhe nuk mund të qëndrojë duar kyç. Duket që opozita ka një plan që konsiston në 3 hapa: protestë, qeveri tranzitore, zgjedhjet parakohshme. Pse besoni që protesta do të çojë drejt qeverisë tranzitore dhe zgjedhjeve të parakohshme? Për arsye se qeveria aktuale nuk është interesuar që kjo situatë ndryshojë. Dhe opozita nuk ka asnjë lloj garancie që kjo qeveri me këtë mentalitet autokrat do të synojë që të organizojë zgjedhje të lira dhe të ndershme, kur dhe zgjedhjet e kaluara ju besoj i keni parë dhe dokumentet zyrtare, po flas jo mbi perceptimin dhe mbi shqetësimet dhe mbi akuzat që kanë ngritur opozita në majorancës, po flas për raportin e OSBE-Odirit, ku është shprehur që 20% e votës shqiptarëve është deformuar. Shpreh tjetër është të deformosh 20% të votëve shqiptarë, do të japësh afurfe për pushtetin pushtetarëve, të cilët janë, si thua, shkaktarët dhe nxitësit e këtij deformimi, nëpërmjet mekanizmave të pushtetit, nëpërmjet blerjes së votës, nëpërmjet dhunës policore. Ju besoj se ju kujtohet që u bë apel dhe policisë që mbas si të lini orarin e punës, votonin për Partinë Socialiste. Ka më thyrje dhe interferim më flagrant në procesin zgjedhor se sa të bësh një apel tillë. Pra për këto arsye ne nuk mund të vazhdojmë, nuk mundet të synojmë organizimin e zgjedhjeve të lira me këtë qeveri. Prandaj propozojmë, dhe kjo do të jetë pjesë e një konsensusi, që të krijohet një qeveri tranzitore, mund të jetë një qeveri teknike, mund të jetë një qeveri me përfaqësim të balancuar gjithë forcave politike, por mund të jetë një qeveri teknike, pse jo e drejtuar nga një akademik, i cili ta çojë vendin, ka qenë modeli italian. Nëse se keni parë. Ta çojë vendin në zgjedhje mbi bazën ku shpresohet ndërkohë të kryhet reforma zgjedhore, të ndryshojë kodi zgjedhor dhe të krijohen gjitha premisat që zgjedhjet pastaj të jenë të pranueshme, të pakontestueshme nga palët dhe të nxjerrin një qeveri përfaqësuese. A ka kohë për gjitha këto? Po që se ka një vullnet, çështja e hartimit dhe e votimit të reformës është çështje javës, kështu që është çështje vullneti për të pranuar që kjo situatë duhet ndryshojë dhe kjo situatë nuk mund bëhet vetëm duke i dhënë të drejtën e vendimarrjes njerëz palë, sepse besoj se keni parë që tashmë edhe Partia Socialiste kërkon që vetëm drafti i saj për reformën zgjedhore të kalojë në parlament, pa u konsultuar, pa pyetur, pa marrë mendimin e opozitës. Ne nuk mund pajtohemi me situatë të tillë, kjo do të jetë padyshim një kompromis midis palëve për të bërë atë që është më e mirë dhe për të ndërtuar një sistem sa më përfaqësues të votës popullore, dhe jo deformues të votës popullore. A mundet opozita që t'i bashkojë gjitha kauzat ju i përmendët pak, mes tyre dhe studentëve, këta të fundit shprehen kategorikisht jashtë përfshirjes politike? Është ajo e Astirit, është ajo e teatrit, disa prej tyre i përmendët, por ka edhe të tjera. A mundet? Po sigurisht roli i opozitës është të konvergjojë pikërisht këtë pakënaqësi popullore që filloi me studentët, cilët unë i përshëndes dhe bën mirë që kërkuan që të mos përfshihen forcat politike. Ata kanë kërkesa shumë mirë të artikuluara, janë 8 kërkesa që janë shumë të qartë dhe nuk mendojnë dhe me të drejtë nuk mendojnë që këto 8 kërkesa janë punë negociatash dhe bashkëbisedimeve. Prandaj stoicizmi i tyre është për të lavdëruar qeveria të marrë masat të plotësojë ato, duke filluar që me riqikimin e buxhetit, gjë që ishte një gabim fatal për mendimin tim që mundësinë që krijoi presidenti i Republikës nëpërmjet rikthimit të ligjit të buxhetit, këta e shpërdoruan. Ishte rasti i mirë për ta rishikuar buxhetin, për ta arritur dhe njëkohësisht për të marrë të gjitha ato masa të tjera plotësimin e 8 kërkesave në vimësi, duke filluar që nga infrastruktura, që nga rishikimi i tarifave e të gjitha këto. Por shikoj një mungesë vullneti dhe tendencë për të krijuar pole të reja dhe shumë diabolik më duket veçanërisht tendenca për të krijuar një përplasje midis studentëve dhe pedagogëve. Është një tendencë shumë e qartë që po synohet të krijohet nëpërmjet disa pilotëve të caktuar për këtë punë që synojnë përplasjen e studentëve dhe pedagogëve,
për të krijuar që shiko problemin e keni ju atje, ne s'kemi punë, shkoni zgjidhni. Në fakt problemi është qeveria, problemi nuk janë universitetet. Nëse janë ka të ndisur universitetet në këtë pikë, problemi është mungesa e financimit, mungesa e infrastrukturës arsimore, ligji i arsimit të lartë i cili kërkon të favorizojë universitetet private në kurrizë të publikës, të cilët përjedhoj kanë degraduar nga mungesa e mbështetjes. Këto duhen adresuar dhe jo të krijosh pastaj mekanizma pole të reja, konflikte të stisura, të cilët nuk ekzistojnë, por që fryhen pikërisht për ta spostuar qendrën e vëmendjes nga problemet reale tek probleme fiktive. Ju përmendët dekretet e presidentit, një nga rastet e përplasjes institucionale mes kryeministrit dhe presidentit është ajo e kandidaturës së zotit Gent Cagaj. Ditën e djeshme kemi parë edhe ato që do të ishte ceremonia e marrjes së drejtimit të kësaj ministrie nga zoti Rama, i cili në fakt ja delegoi kompetenca, drejtimin e ministrisë, por edhe përfaqësimin are ndërkombëtare zotit Cagaj. Është kjo një ka pasur nga ata zëra që e kanë cilësuar dhe si një shkelje të betimit kushtetues. A jemi në këto kufi? Shiko, përpara se unë të jap një mendim nëse këtu kemi të bëjmë me shkeljet kushtetuese, sepse unë nuk jam. Po dhe gjithë situatës. Por unë do të thoja mirë me bindjen time që këtu kemi të bëjmë me një absurditet pastër. Ky është një absurd që nuk ka ndodhur ndonjëherë në historinë e pluralizmit shqiptar. Pra, kryeministri dekretohet nga presidenti si ministër i jashtëm, votohet nga parlamenti si ministër i jashtëm dhe pa kaluar 24 orë i heq këto kompetenca që ka deleguar dy organe supreme, që është presidenti i Republikës dhe parlamenti, dhe ja delegon këto kompetenca zëvendësit të tij. Pra është një pjesë që kam bindjen që ka elementet të antikushtetueshmërisë, por në kushtet kur ne nuk kemi gjykatë kushtetuese, nuk mund të provohet kjo në mënyrë të menjëhershme. Po unë kam qenë vetë ministër dhe kur i lë një porosi zëvendësit tënd, ja le vetëm në kushtet kur ai mungon fizikisht dhe ti nuk je i pranishëm kur ministri mungon fizikisht, nuk është i pranishëm dhe i lë në mungesë dhe me porosi. Po jo ti delegosh ti kompetencat që t'i jep kushtetuta si ministër. Pra në këtë mes jemi në kuptimin e plot fjalës në cënim të asaj që parashikon kushtetuta për rolin e ministrit. Po le të kthehemi tash tek zoti Caga. Zoti Caga nuk është çështja tek zoti Caga, ju duhet ta kuptoni. Bëhet fjalë këtu për profilin që duhet ketë ministri i jashtëm i Republikës së Shqipërisë. Çfarë duhet ngërtheja i si personalitet, çfarë duhet të rezatoj me personalitetin e tij, dhe këtu kemi disa probleme. Në radhë parë kemi një problem teknik. Një problem teknik, po që ka të bëjë me çështjen e sigurisë që ministri duhet të mbartë në vetveten, veçanërisht ministri i jashtëm, pasi unë kam qenë vetë ministri i jashtëm, pasi ai ka të bëjë me dokumenta tepër sekret, dokumenta të NATO-s, dokumenta ku kërkohet shkallë lartë konfidencialiteti dhe të informacionit të klasifikuar, dhe pa certifikat sigurie kjo nuk është e mundur. Në kohën kur kjo certifikat sigurie jepet brenda 24 orësh, kur ajo minimalisht si praktik shkresore kërkon 2 javë, të gjithë ministrat që kanë ndodhur dhe me ju apo jo, duke qenë eksperiencë. Bëhet aplikimi dhe aty bëhet natyrisht kërkesë shkresore, nuk bëhet as me telefon, as me email, institucione përkatës, supozojmë shërbim informativ kombëtar dhe shërbimeve tjera, për të bërë skanimin e personalitetit në fjalë, për të parë nëse ai ka kredibilitetin dhe treguesit për të drejtuar dikasterin e Ministrisë Punëve të Jashtme dhe për të administruar informacionet sekrete që ka të bëjnë me çështjet e diplomacisë dhe me gjëra. Pra 24 orë është e pamjaftueshme. Prandaj presidenti i Republikës me drejt e ngriti këtë problem dhe e ktheu. Po nga ana tjetër ka edhe një problem tjetër, që për mua është akoma dhe më i rëndësishëm. Zoti Caka, në një nga prononcimet publike të tij, besoj ju keni ndjekur nëpër media, është shprehur për një problem për të cilin Shqipëria nuk i takon të mbajë një qendrim. Dialogu midis Prishtinës dhe Beogradit është një dialog midis vendeve sovrane dhe të artikulosh publikisht idenë e opsionin e ndryshimit kufive, të cilën ai qartësisht e ka artikuluar si zgjidhje eventuale e ngërçit në dialogun Prishtinë-Beograd, për mendimin tim në radhë parë ky qendrim bien ndesh me qendrimin e qeverisë Kosovës, e cila ka bërë qartë dhe ne mbështesim qendrimin e qeverisë Kosovës. Diplomacia shqiptare mbështet qendrimin e qeverisë Kosovës që ne jemi që dialogu Prishtinë-Beograd të ketë si finale njohjen
pa kushte të pavarësisë Kosovës nga Serbia në respekt të sovranitetit të dy vendeve dhe të integritetit. Ky është qëndrimi i Shqipërisë. Momentin që një personalitet që pak më parë ka qenë zëvendësministër, tashmë është dhe ministër, ka mbajtur një pozicion që është kundër me këtë qëndrim zyrtar të diplomacisë shqiptare. Është personale, ai tash është ministër. Praktikisht të gjithë, pra nuk është më i bie tashmë që ai të përgjigjësoj një qendrim që ka mbajtur publik, gjë që minimalisht tregon mungesë serioziteti. Pra, për këto dy arsye, presidenti i dha mundësinë kryeministit ta rishikonte këtë mundësi, dhe unë mendoj që politika shqiptare ka personalitete politike me eksperiencë të mjaftueshme që mund ta merrnin përgjegjësinë e ministrit të punëve të jashtme, po dhe nga sfera diplomacisë ka diplomat të rregjur me eksperiencë shumë vjeçare, të cilët mund të vjeshin në drejtimin e Ministrisë së Punëve të Jashtme në një moment shumë kritik. Për mua, ministri Bushati nuk kishte pse largohej, sepse fati i ministrit Bushati do përcaktohej në fund qershorit, nëse do të hapeshin apo nuk do të hapeshin negociatat. Pra, zoti Bushati ishte në ndjekje të një procesi i cili po shkonte drejt një finale. Finaleja, të gjithë shpresonim, do të ishte hapja e negociatave. Në rast se nuk do të hapeshin, sigurisht përgjegjësia politike përveç kryeministrit do të mbinte dhe ministrit të jashtëm, i cili është dhe ministri për integrimin evropian. Pra, ky nxitim për të ndryshuar drejtimin e Ministrisë së Jashtme, sepse protestat nuk bëshin për ministrin e jashtme, bëshin fjalë për ministri të cilat kishin përgjegjësi direkte për pakënaqësinë popullore, siç ishte Ministri i Arsimit, Ministri i Infrastrukturës, Energjisë, e Bujqësisë, e Arsimit e gjitha këto. Gjitha këto në një farë mënyrë justifikonin rotacion ministrave. Por kjo që një diçka për mendimin tim e pa pritur. Po nga ana tjetër, kandidatura zëvendësuese, për mendimin tim, për arsyet që unë përmenda pak më lart, nuk justifikon tiparet që duhet të ketë ministri i punëve të jashtme, aq më tepër në një moment shumë kritik, ku jemi në prag hapjes negociatave. Do ketë kosto për këtë, duke u ndalur te kjo? Sigurisht, tashmë kemi edhe procese shumë të rëndësishme. Do të jetë kreu diplomacisë shqiptare, do të jetë në krye të proceseve të cilët do të çojnë në ratifikim marrëveshjes ndërkombëtare, siç është marrëveshja për delimitimin e shelfit kontinental me Greqinë. Shqipëria do të marrë drejtimin e OSBE-s. Shqipëria ndodhet përpara sfidave të rëndësishme, pastaj edhe në kuadrin e përgjegjësive të partneritetit të saj euroatlantik. Të gjitha këto procese kërkonin një peshë të rëndë politika shqiptare, sepse pesha e këtyre është në vetvete shumë e rëndë për të përballuar nga personat të cilët nuk kanë pasur mundësinë të kenë përvojën dhe kapacitetin për të marrë me gjëra të tilla. Në këtë pikpamje duhet të parë me shumë konstruktivitet lëvizja e presidentit të Republikës, i cili ja riktheu kryeministit për rishqyrtim. Dhe ky reagim jo proporcional, karshillok, edhe në thyrje të kushtetues, për mendimin tim do ta fusë vendin në impas. Në fakt, me shumë diplomaci këtë e përmendi edhe ministri në largim i punëve të jashtme, që mos mendoni që ajo që do të vijë do të jetë më e mirë. Pra, edhe ai besoj si një politikan, po dhe diplomat me përvojë, e kuptoi tashmë që jemi futur në binar të cilët nuk na çojnë në asnjë stacion. Mirë, si ish ministri Bujqesie nuk ka se si të lë pa pyetur për ndryshimet në qeveri, mes tyre zvendësimin e zotit Peleshi nga zoti Çuçi. Mund të themi që pati një dështim të zotit Peleshi? Po jo, nuk është çështje ministri. Këtë duhet të kuptoni, këtë është çështje mentaliteti i qeverisë. Në rast se bujqësisë shqiptare do t'i lësh 20 milion euro në vit. Do ta lësh të pambështetur, edhe ato subvencione do t'i orientosh në kanale klientelisë. Këtu as Panariti, as Peleshi, as Çuçi, pra bëhet fjalë për ndryshim të një mentaliteti i qeverisë, një emri ministri. Ç'është ministri? Ministri, natyrisht performanca e ministrit ka peshën e saj, po është e papërfillshme nga mundësitë që krijon qeveria me mbështetje me politika të qarta konkrete. Në rast se ministrit të bujqësisë i vjen 20 milion euro në dispozicion për mbështetjen e bujqësisë shqiptare në një vit, që është sa 1 kilometër rrugë. 1 kilometër rrugë jepi ti gjithë bujqësisë shqiptare që mban gjysmën e popullsisë vendit, atëherë çfarë do bëjë ministri? Sa do të përpiqet që të ruaj balancat dhe të shpërndaj sa mundet to para mirane, nuk do arrijë të prodhojë atë ndryshim. Dhe ky është fakt. Pra, dhe kjo stonon me ato që u premtua që do t'i japim bujqësisë 150 milionë euro. Ku i ke 150? Minimalisht 150 milionë. Ku i ke 150 milionë euro?
edhe 20 milion euro nuk janë të ekzekutuara. Nga informacionet që kam unë, bëhet fjalë që gjysma e tyre tashmë janë disbursuar, gjysma tjetër janë në letër, dhe ka ndodhur edhe një diçka në fund vitit, nga që një pjesë e këtyre fondeve të dedikuara nuk u zbatuan, u hoqën dhe janë harxhuar për qëllime të tjera. Pra shikoni në çfarë mirimi është bujqësia. Pra, dhe për mua është një papërgjithshmëri. Bujqësia shqiptare kontribon në 20% në GDP-n e vendit dhe merr nga kjo GDP 0,05%. Pra, shumë e diskriminuar. Dhe është i vetmi sektor prodhues. Sektorët e tjerë janë fason. Pra praktikisht marrin lëndë parë e përpunojnë dhe rishesin. Bujqësia prodhon, ambalazhon, paketon, eksporton në një cikël të mbyllur dhe mban gjysmën e popullsisë me bukë dhe me jetesë, sado modeste, po e mban. Në momentin që nuk e financon, kuptohet, dëshpërimi është i madh dhe tashmë bizneset po mbyllen, e shikojnë që nuk ka më leverdi të mbahesh me bujqësi dhe janë drejtuar braktisjes. Një pjesë vinë qytetet po kthehen në bomba sociale. Besoj se e keni parë statistikat e fundit, 70 veta vinë në ditë në Tiranë. Që i bie 25.000 në vit. Po kthehet në megapolis, dhe fshati po zbrazë se nuk jetohet dot. Pra, si do ta arrijmë ne që ta thyem këtë tendencë? Natyrisht duke financuar më shumë fshatin, duke krijuar mundësi, duke i dhënë grante, duke i dhënë subvencione, në mënyrë që të mbaj një stall me bakti, në mënyrë që të mbaj një serë, në mënyrë që kultivoj një ar. Në rast se nuk e ka këtë mundësi, atëherë do ta lërë tokën tjerë dhe do mundohet vinë qytet duke tentuar të gjejnë një vend, në vend pune do si do në këto shërbimet që e rëndomta, që sigurojnë një nivel, si thuash, mbi jetese dhe jo jetese. Marrëveshja që ka bërë pikërisht ditën e sotme ministri i ri i bujqësisë me agjencinë irlandeze, dua të ndalem pak këtu shkurtimisht përpara se ta mbyllim, lidhur me kontrollin e ushqimit për të dhënë eksperiencën, bëhet fjalë për një marrëveshje me një vlerë 5 milion euro. Si e shihni këtë? Është kjo një metodë e mirë për ta mbajtur në kontroll situatën? Çfarë lloj marrëveshje që të lidhësh me agjencitë irlandeze, amerikane, tuniziane, egjiptiane? Irlandeze është pyetja në fakt që vjen. Problemi mbretet brenda vendit. Në rast se ti nuk fuqizon institucionet kombëtare, autoritetin kombëtar të ushqimit, laboratorët, të cilët nuk bëjnë absolutisht asgjë. Nga mungesa e financimit, nga mungesa e bazës materiale, nga kimikatet, reagentet, qelqurinat, aparaturat, Instituti i Sigurisë Ushqimore Veterinarisë nuk bën asnjë lloj analize. Madje turpi i madh ka qenë që analizat i bëjnë gazetarët. Shkojnë gazetarët, marrin mostra dhe shkojnë bëjnë analiza. I bëjnë edhe me aparatura që i blenë në treg, pra nitratet me një tip celulari i cili e zbulon në vend dhe kur e çojnë tek Instituti Veterinar për të bërë analiza thotë që ne nuk kemi këtë kapacitet. Kuptoni, analiza shumë të thjeshta që duhet i bëj edhe një nxënës në orën e kimisë të 8 vjeçaresh për zbuluar praninë e ndocëve, nuk i bën sepse nuk ka nevojë që ne tashmë të kërkojmë ndihmë nga agjencitë sofistikuara. Ndihma është e mirëpritur, por duhet kapur problemi në rrënjë. Fuqizo laboratorët, vër njerëzit të duhur në laborator, bëj analizat, zbato ato që e ke detyrim ligjor, planet kombëtare të monitorimit të mbetjeve në BIM dhe në Kafsh. Bëj analizat, bëj këto publike që të shikojnë njerëzit shkallën e cilësisë dhe sigurisë produkteve ushqimore. Bëj publike analizat, kaq doli ngarkesa bakteriale, kaq ndoli ngarkesa me insekticide, kaq me hormone, kaq me metale të rënda. Dhe natyrisht bëj pastaj ndërhyrjet korrigjuese. Po unë mendoj që autoriteti kombëtar i ushqimit është kthyer në polici ushqimore. Shkoi dhe u bie bizneseve të vogla pas një lloj arsye, thjesht mbi bazën e një të ashtu quajtur thyrje të praktikave normale të tregtimit, mbyllen biznese dhe shpeshherë favorizohen bizneset të mëdha. Po ta shikosh, aksioni më dramatik ka qenë ai mbylljeve të pikave të vogla të therrjes dhe të përpunimit të mishit, sepse duhet që baktia të shkojë dhe therrët vetëm në 3-4 sipërmarrës të mëdhenj dhe kuptohet tashmë ai është i sfikueshme që kur e di un barit e mokrës apo barit e korabit në Peshkopi shkojnë të bëjnë 40 km rrugë për ta therrur atë tek një thertore private. Ndërkohë që duhet të mundësoshe që këtë veprimtari që e kanë bërë me qindra vite ta bëjnë atje në vendin e origjinës, në fshat ku janë. Krijohet një pikë thertore, sado e thjesht, po brenda kritereve gjinosanitare dhe natyrisht të arrisë baktin
edhe ta përpunoj atje. Momentin që detyron të bëj 40 km, ai s'ka leverdi ta mbaj. Kështu që për herë të parë, shikoni statistikat, po bie numri i blegtorisë në vend. Sepse tashmë është në 3-4 duar, të cilët janë të interesuar që edhe një pjesë të nevojave për mish dhe qumësh të importojnë. Për herë të parë ne kemi importim qingjesh, që vend blegtoral tashmë që ka gjithë kullota, për herë të parë importojnë qingje, sepse nuk ka më leverdi. Pra, gjithë kjo situatë bëhet në emrin e sigurisë ushqimore. Pra, nëse siguria ushqimore është një instrument represiv dhe përjashtues nga të bërit biznes e shtresës së vogël dhe të mesme, ky është dhe të ushqesh 3-4 të fuqishëm, dhe ky është mentaliteti i qeverisë, t'ia japim 3-4 personave, të cilët bëjnë zap të tjerët, se këta duhet të jetojnë, të kenë rritin e prodhimit, përpunimit dhe të shpërndarjes, të tjerët të largohen. Dhe prandaj po ikin dhe kasapat, po ikin edhe blegtorët, nuk kanë më interes të mbashtojnë baktin. Pse? Sepse ti i stërmundon, ti i penalizon, ti ja u mbyll bizneset e vogla, i thua jo, nëse do të mbash bakti, ti do ta therrësh tek filani. Tek thertori atje. Mendoj ai do ta çojë atje, të pagojë dhe taksën, shpenzimet e transportit. Pra, nëse do sigurinë ushqimore ta vendosësh mbi bata, duhet të ndërtosh një mentalitet krejt ndryshe dhe të besosh më shumë tek kapacitetet brenda vendit, tek laboratorët, për cilët janë harxuar me miliona euro nga Bashkimi Evropian, dhe jo të delegosh këtë vetëm agjencive, se ata do të bëjnë mrekullin. Do vi agjencia irlandeze apo ç'të them unë ty. Pra, nuk këto janë më tepër për show, për treguar që shiko, unë po krijoj tashmë një partneritet dhe to nuk janë lodhur njerëz me spektakle. Njerëzit duan konkretisht shikojnë si një laborator i bën këto analiza. Dyshojnë për këtë qumësh, të lutem zotëri, më analizo, shiko, ka ngarkesë bakteriale, ka aflatoksina, ka ngjyrues, ka konservant, ka aromatizues, bëjnë laborator, s'ka nevojë të thrasësh agjencira nga hëna dhe nga Marsi. Zoti Panariti, kënaqësi që kisha në studio, faleminderit. Faleminderit dhe ju për ftesën.